ne nxisim fort dialogun politik, ashtu sikur se nuk mund pranojmë që për hir të dialogut për dialog, të vënohen në reformat e mëdha që duhet të përmbushim të gjithë së bashku. Kemi këmëngullur për realizimin e reformës zgjedhore pas rekomandimeve të OSB Odirit, duke ndërmarr hapa konkret, serios dhe institucional, për të afruar dhe ullur të gjithë palët në tryezën e punës për bashkët, duke respektuar dy parimet themelore, gjithë përfshirje dhe transparencë.